Një djalë 23 vjeç, fatkeqësi e jashtëzakonshme. Ça do që të kishin pas njerëzit, po t'ju kisha borxh unë, kanë pas mundësi, unë kam dalë, dalë për ditë. Për ditë, jam për ditë në rrugë. E s'kam për t'u mbyll asnjëherë mrena, se s'kam frikë njeri, për shkak se nuk i kam borxh njeriu. Po pse ndodhi gjëre? Ishte target personi që ishit ju? Tashi, Durrësi njihet si qytet me oreks të lartë për sa i përket thashathemeve. Unë gjatë vetingut kam thonë ka një rast Austrisë, Winter-Pettinger kundër Austrisë, është 1983 në Strasburg dhe shpjegon dhe thashethemin në aspektin juridik. Ka pas thashetheme, ca ashtu, po nuk e di arsyen e vërtetë, e din ata që e kanë po. Në rastin konkret, asnjëri nga personat që kena qenë në makinë nuk i kena pas borxh atij që e ka organizu këtë gjë. Asnjë, e? Absolutisht. A, jashtë çdo lloj kufiri, djali i ri që ka ndrru jetë, shoferi. Jashtë çdo kufiri. Dakord, unë isha shok me këtë djalin tjetër, kishin probleme me atë, kishin probleme me mua, ç'rëndësi ka. Ai tjetri është sakrifiku jashtë çdo lloj logjike. Nga momenti që ka ndodhur ngjarja dhe deri më sot që flasim kanë kalu 6 vite e sa. 6 vite, po. Dhe në këto kushte, të gjithë personat, përfshirë dhe ata që janë në burg mbas hekurave, E dinë fare mirë. Uroj të dalin sa më shpejt. E uroj të dalin sa më po, shpejt. Po, uroj të dalin. Ata janë autor? As spital, as në burg s'do me pas një. Dhe të i ftoj publikisht të dalin thonë qoftë se Arjan Ndoja, ju ka një borxh personal atyre, qoftë edhe me gojë, t'i kem përmend kun, në tavolina, jo mo në televizion, ose në prokurori, ose në këto. Se nuk i kam pas najherë në listë se ekzistojnë kun për njerëz, në aspektin e burrërisë tyre, ose të faktit që kanë qenë legjenda urbane. Pra nuk më kanë intimidu najherë mu këta individ, jo këta po asnjë në Shqipëri. Janë qenie si unë. Thjesht unë nuk kam punë me ata, ata s'kanë punë me mua, janë në jetën time. Kush ka pas punë me mua? Ti uron atyre të lirohen? Po, ma, nuk du me pa hasmin në burg. As në spital, as në burg. Juve, në rastin konkret, kjo po. ngjarja është pjesë, them unë, e thashethemeve? E thashethemeve. Çfarë thashetheme? Ç'kuptim? Se ju shumë mirë e thatë, thashethemet trashen dhe pastaj bëhen si të vërteta. Po diçka ka ndodhur aty sepse ata që e kanë marrë këtë vendim kanë perceptime të ndryshme mbi realitetin. Prandaj unë i them gjysmë të vërtetat janë gjithmonë të dëmshme. E vërteta absolute është është si puna e meqë jam katolik, e them dialekt gegërisht se më pëlqen kmona. Këmbora, kmona, kmona e kishës bie në dy krahët, ding, dong. Duhet me dëgju edhe Rolandin, edhe Arjanin në lidhje me një të vërtetë, se unë mund, nuk mund ta kem instancën e fundit të vërtetës. Po për çfarë bëhet fjalë, për çështje penale? Po si duket janë kanë pas ndonjë ndonjë perceptim të gabuar në lidhje me ndonjë ngjarje të mëparshme ose ndonjë gjë tjetër dhe ata Targeti nuk ishit ju? S'e di, ata kanë pas nga përgjimet del që kanë pas dëshirë të më godasin dhe mua. E kanë, ata e kanë bo, ma e kanë kry detyrën e vet. Ka dashtë Zoti që unë jam gjallë këtu ku jam, ata e kanë kry, ja u di për nder se e kanë kry punën e vet ata. Ku, ku e keni plagën, ku morët plagën? Këtu, te pjesa e subklavjes, këtu mbas qafës, subklavjes. Ishte plagë e rëndë? Po simas mjekëve, domethënë, punë milimetri është pjesa e subklavjes këtu që edhe po të jesh në në sallë të operacionit e kanë shumë të vështirë për ta për të ndërhyrë mjekët. Po të ishte kjo karotidja, edhe lidhet edhe qepet, ku di unë çfarë bën. Ndërsa kjo pjesa tjetër këtu, poshtë kësaj nuk të lejon kocka. Fati e deshi, u thy kocka këtu, doli këtu, po jo që kemi qenë duke ecë me 60-70 në orë, po të kisha shqetësimin më të vogël që ne do ishim po pre një atentati, ne do kishim marrë masa të tjera. Dhe është jashtë logjikës që unë të kem bërë një veprim ndaj dikujt, ku të parashikoj që mund të ketë veprime që mund të më cënojnë dhe jetën, dhe unë të dalë se mos më bën përshtypje plumbi. Domethënë, kjo është tej kufijve të absurdit. Po shoferi që ndërroi jetë, çfarë plagësh mori? Të rënda? Ka marrë dy plagë nga mbrapa kurrizit, po të cilët i kanë shkaktu tromboembolinë në mushkëri dhe mbas 7-8 ditësh, ai ka qenë në gjendje më të mirë shëndetësore se ne dy tjerët, mbas 7-8 ditësh për shkak një trombe në mushkëri i ka ardhur vdekja. Po personi tjetër që u plagos? Gjej rastin që të po? të jo vetëm ngushëlloj familjarët e tij, ka qenë djalë i shkëlqyer, djalë i qetë, pa probleme. Ndërsa për shtypin që e vazhdojnë e referojnë dhe sot, ai s'ka qenë kurrë ish polic në Fushë-Krujë. Nuk ka qenë. Jo, asnjë. Po, ai ka qenë 23 vjeç, kanë thonë ish polic. Ai referon një personi krejt tjetër, moshë krejt tjetër, s'ka lidhje fare. Ju e morët ju në punët apo e gjetët aty? Ma ka referu një miku im, edhe e kam marrë. Po, tani, për shkak të faktit që fëmijët ishin më të vegjël në atë kohë, shkonin nëpër kurse, këto problemet që janë jashtë orarit mësimor. Po, sigurisht, sigurisht. Se fëmijët e mi janë me arsimu në shkollë publike. Për kurset private që duhet shkojnë, duhesh një person i cili ti shoqëron. Ti shoqëron. Ti çon. Dhe s'kishte një muaj, si me thonë që ishte shofer me mua i ndjeri. Një muaj kishe shofer. Po, dhe unë normalisht që ti besosh fëmijë dikujt, si rregull duhet ta testosh vetë. Dhe kur ton, ku unë jam lindë rrit, ka një shprehje të madhe. Ati tjetrit, po si njofte huqet, po e them dialekt veset, mos bëj biznes me të. Dhe fillimisht duhet të krijoj unë perceptimin tim, çfarë njeriu është ky, është i pastër, është i rregullt, a ecë shpejt me makinë. Edhe din gjithë kush e ka njoft, ndjes pastër, ka qenë njeri perfekt. Nuk kam net unë me rrugeç që xhirojnë gomat në rrugë dhe bëjnë të fortin e muskujt. Nuk e kam pas këto. Edhe ata që e mendojnë që kanë qenë rrugeçër ose që kanë qëndruar me mua, Po, kanë net urtë. Sa persona u plagosën? Po personi tjetër që plagos? Edhe personi tjetër është plagos rënd, ka pas i plagë këtu në nofull, ka pas dëmtim masiv të nofullës, se të pjesës poshtë veshit i është thy pjesa zigomatike. Këtu ka pas dhe i plumë në krahë. Ka qenë më rëndë se sa ne. Ka qenë në sedilën mrapa. Në sedilën mrapa. Ju ishit prapa mbrapa? Ju? Unë në sedilën e parë. Ju në sedilën e parë. Po mbrapa sa persona ishin? Një person dhe shoferi. Do të kaq, nuk ka persona tjetër. Jo, jo. Makina tjetër që kishte po? Personi që ishte mbrapa, na shoqëronte nga mbrapa. E, po, kishte një makinë shoqëruese? Po, kishte armë me makina për të dreka. Do iknim se kishim një pjesë rrugës bashkë, nuk e kishim për shoqërim makinën. Po thjesht erdhëm me dy makina. Hajde bëjmë muhabet rrugës kaq. A do thonë ju personin e kishit në makinë tjetër? Po në makinë tjetër, s'kishte lidhje me mua, unë thjesht isha me shoferin. Po e shkruar sikur ishte ka qenë dhe një zonjë në makinë? Në momentet e para kanë thonë një zonjë bile për hilaritet, se nuk është as nivelin e emisionit tuaj, as timin. Kur vinin në spital dhe thoshin këto biseda, qa efekti ka media, i thash, ka rrezik mos ma ka porosit bashkëshortja këtë atentatin. Po qa femre ka pas aty, qa zonjë ka S'ka pas fare? Po jo. Si ka mundësi? Më pas nxorën në aty që ka pas armë makinë dhe i e kanë heq kolegët, i kanë heq. Po edhe këtë e kanë, edhe këtë e kanë. Qa më Janë sekuestruar ca telefona aty, bile është për ironinë e fatit, po e them këtu, jam pyet nga prokurori dhe oficeri tek SPAK-u në atë kohë, dhe më shtonë, është i telefon si ja dim kodin, 1682, shënoje, hape, çoje për ekspertim. Po qa? Jo, mos e këtë. E kishe menduar ndonjëherë që ti si prokuror të gjendeshe në një situatë të tillë? Shiko, pjesa e prokurorit ose deputetit ose e veshjes zyrtare, po? Si rastin konkret, është një mburoj që ta jep ligji ca privilegje tjera tjera me radhë. Është si me thonë sot që ti ke imunitet nga kjo, nga ajo, nga ajo. Në fakt, unë funksionoj si njeri. Fjalët e mia janë përgjegjshme në raport me integritetin tim familjar dhe personal. Unë se kam mendu si individ që ti kem bërë dëm kujt që të më vinë plumba. Po ja, keni jo një si akuzë nga ky Ilia Ilie, ky avokati. Po. Keni pasur një akuzë që ai u dhunua e thotë mbas kësaj fshihet Arjan Ndoja, ai ka bërë një akuzë publike. Ka bërë një kallëzim, po? Ka pas një procedim penal. Fatkeqësisht nuk dal unë askund i përfshirë te ajo ngjarje atij. Penalisht. Ju kishit mbrojtje nga shteti? Kur? Në momentin që ishit Për para se ndodhte ngjarja? Po. Jo, për para se ndodhte ngjarja, jo. S'ke pasur jo. Bodyguard, roje? Jo. Ligji për statusin e deputetit, për statusin e magjistratit, ku ka ndryshuar ligji mas reformës, që thuhet magjistrat, gjyqtar dhe prokuror, parashikon që në raste të tilla sigurohet mbrojtje fizike, ka vendosur Këshilli i Lartë i Prokurorisë me iniciativë, bile ka qenë kryetari i komisionit të posaçëm në atë kohë zoti Bazaj. Dhe kur kanë ardhur punonjësit e shërbimit dhe ai vetë në spital, më kanë vizituar dhe kanë thonë që kemi vendosur mbrojtje të veçantë. Dhe kjo mund të zgjasë gjithë jetën për shkak të faktit se unë statusin e magjistratit nuk e kam humb. Dhe kështu është rregulli që vazhdon mund pafundësisht derisa të jem. Po. E quani të mbyllur tashmë këtë çështje? Këtë çështje, çështje. Të atentatit? Po për mua është e mbyllur. Pse është e mbyllur? E rëndësishme është që në këtë jetë të dalë e vërteta. E vërteta thot vonon, po nuk harron. Ama ka pas thonë dikush, një njeri i mençur, që i ka ndru jetë, thoshte disa brinj t'i thyen. Mu mi ka thy ca bri kjo. Ti ka thyer, ë? Po mi ka thy ca bri sepse më ka dëmtu edhe imazhin publik. Pra për i pjesë, mos t'i përmend me emra, disa kolegë tuaj mu më kanë bërë kryetar grupi kriminale, kryetar organizate kriminale, përfshirë dhe atë që ishte pak më parë që thash lidhje. Po kush ja u ka dhënë këto informacione atyre? Po s'është çështje, është çështje perceptimi, dëmtimi imazhi. E kuptova. Mund t'ja u ketë dhënë dhe ai që është mbas hekurve dhe disa bashkëpunëtorë të tij që janë mbas hekurve. Po këta janë dyshime, nuk janë kuadrin e të vërtetës. 50-shës time, jo të 50-shës tjetër. Foto tjetër? Ju mbaruat magjistraturën në vitin? Ne kemi bo 99 2002, në 2001 jam emru prokuror sepse ishte sistemi. Çfarë ishte magjistratura për ju mbas diplomimit të si jurist, si, do them, si jurist në Fakultetin e, e Drejtësisë? Magjistratura ishte një mundësi reale për ne që s'kishim asnjë lloj mbështetje, as ekonomike, as financiare dhe as njohje në qarqet e drejtësisë dhe të politikës. E vetmja dritare ishte ajo. E vetmja mundësi desh Si dolët ju me rezultate aty? Po në konkursin e magjistraturës kam dalë i gjashti, ndërsa në rezultatet tre vjeçare kam dalë i pari. I pari? Pas e bën marrë medalje të artë. Jo, s'ka medalje atje. S'ka medalje, po. Bëhet pikëzim, bëhet pikëzim i pikëve, domethënë në 3 vite sistemi vlerësimit. Cilin nga pedagogët vlerësonim shumë nga ata që ju keni pasur në magjistraturë? Vangjel Kostën. Vangjel Kostën? Po. Po tjetër? Po ka pas dhe pedagog tjerë, Ben Rakipi, Sokol Satushi, ka pas dhe pedagog. Po pyes për Ben Rakipin, po Vangjel po, Kosta. Po, Vangjel po pse, Kosta. ka ndonjë veçantë? Por mua them publikisht, është një ndër njerëzit, e, thonë italian saggio, i mençur. Pra ti jesh inteligjent dhe i zgjuar, është diçka tjetër. Kam pas dhe tjerë, kam pas Dashamir Korën, se mos i përmend me emra se nglojnë në njërin, gjithë po nuk kanë qenë Po jo, po këtë spikat më shumë.